aferë pa tender. Dhe unë i bëj thirrje qeverisë britanike të mos angazhohet të këtë projekt. Nuk e pranojmë këtë projekt. Ai skavica i është dhënë në kundërshtim me ligjit e vendit pa tender Bechtelit. Meselin Londër. Dhe unë i them, dhe unë u them shqiptarve se nofta skavica, don, kjo e madhja, po të mos ishtë marrë dhe në pushtet do nërtoj nga Fatos Nano, nga kompani italiane pa tender. Dhe një nga aktet e para që kam bërë, dhe kompani shumë të mira. Edhe Bechtel, kompani e shkëlqyrë. I kam thirë në zyrë dhe u kam zëtëri. Unë kam ardhë me mantrën e luftës kundër korrupsionit. Absolutisht nuk pranoj asnjë koncesion pa garë. Anullohet. Po ne kemi bërë projekt, kemi bërë këtë. Dakord. E dyta, nuk pranoj mbytjen unë të Luginës Drinjt. Nuk e pranoj. Ky është projekt i Enver Hoxhës. Atë trashëgimin nuk ja lë vetes unë. Ta dini këtë, po. Njerëz të arsyeshëm, biznesmen fisnik, i pranuan të dy kushtet. As nuk merdi as njëherë ambasadori italian në atë kohë që të mbëj presion pëse po anullon kontratën. Anullova General Electric, gigantin, që atë vite kishte 500-700 miliard buxhetin e vetë. Nuk erdhi asnjëherë marrësirisht më thot zoti kryeministër se ky e ka është kontratë. Pra, ai është një afer korruptive. Jurikim e bëri flamur, me denanconte mua kudo që ky ka alergji çdo investime amerikane. Kush nuk don investime amerikane? Unë kam sjell tu kompani më të mëdha amerikane. Po kam sjell me tender. Urdo, termocentrali, si ndërtohet termocentrali? A ka gjobë më të madha, a ka turp më të madhë?